Okay, ndërkohë Ben, kalojmë edhe një herë në Dropull, kam Blerim Koren, atje i dërguar jon në gjirokastër Blerim. Si është situata dhe pjesëmarrja në bashkinë Dropull? Ndërkohë Greta, të lutem, e ti mund ndihmosh me shifrat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Okay. Okay, Në ka vetë qendër ka votimi po. në një bisedë e shkollës nënvjeçare në fshatin Sofratik. Po, Blerim? Po. Nuk e di, më dëgjon Po, Blerim? aktualisht unë ndodhem në bashkim Dropull, kur jam instaluar përpara një qendre votimi në fshatin Sofratik, në të cilën akoma vazhdon të votohet. Pra është ora rreth tashmë, deri në orën 11 në këtë bashki kanë votuar rreth 15% e zgjedhësve. Duhet kemi parasysh që Dropulli, pra në bashkin Dropull numërohen rreth 20.000 zgjedhës, të cilët do shkojnë ditën e sotme të votojnë për tre kandidatë që janë në këtë bashki, pasi një e veçantë është që këtu kandidon edhe Nis Mathurja. Pra krahas dy kandidatëve tradicional të Partisë Socialiste dhe Bashkimit Përfitore, këtu kandidon edhe Nis Mathurja. Pra në bashkin Dropull kemi tre kandidatë dhe janë rreth 20.000 votues, të cilët do votojnë për këto tre kandidatë në rreth 33 qendra votimi. Kur aktualisht unë ju thash ndodhem në fshatin Sofratik, pjesëmarrja në këtë qendër votimi deri tani ka interes nga njerëzit. Megjithatë ajo çfarë duhet të veçojmë si në bashkin Dropull, ashtu edhe në bashkin Libohov, në zonat rurale, në qendrat e votimit që janë në zonat rurale votohet në mënyrë manuale. Pra aktualisht në bashkin Dropull është njësia administrative pogon, në të cilën votohet në mënyrë manuale për shkak të mos funksionimit. Janë dy qendra votimi që votohet në mënyrë manuale për shkak të mos funksionimit të pajisjes së elektronike. Pra zgjedhësit, komisionet e këtyre qendrave kanë parë si mundësi duke zbatuar edhe ligjin pasi kanë pritur afatin e përcaktuar në ligj për funksionimin e pajisjes elektronike, tashmë votohet në mënyrë manuale dhe kjo zgjidhje nuk ka sjell probleme për ecurinë e procesit zgjedhor. Pra, në bashkinë Dropull procesi zgjedhor vijon normalisht, si në qendër të kësaj bashkie, ashtu edhe në fshatat në zonat rurale. Okej, Berim Kore, shumë faleminderit për të raportim. Atëroj punë të mbar.